Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Falemdenim edil azrim et takvimetim Allahu Teala ve Cel. Salavat ve selam ad Muhammedit. Sallallahu aleyhi ve sellem. Paşa da mşir Allahu Teala ve Cel çok bitti. Aleyküm selam bir familiyeti. Mi shok të ti sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë ditën e gjykimit. Të ndonë në zënë zënë se jemi në surën e radhës, para fillimit të dersit, pra surën e Nasr, që të thotë surëja e suksesit fitores dhe ndihmës së Allahut Azze wa Jel. Surëja e Nasr është surë e cila ka zbritur në Medine. Dhe njëherit surët medinase janë ato surat, ato kapitina apo ajete që janë shpallur në Medine, konkretisht pas hijretit. Kjo surë është e radhitur në Kur'an me numërën dorë 110, pas surës El Kafirun dhe para surës El Mesed, Tebbet, Jeda, Ebi, Lehebin, Wateb. Dhe kjo surë posedon 3 ajete të shkurtra, por që këto ajete ngërthejnë e vete mësime madhështore. Sureja tregon për çlirimin e Mekës dhe njëkohësisht tregon edhe për paralajmërimin e vdekjes së pejgamberit Ali sallallahu alajhi wasallam, konkretisht ndarjes së të dërguarit të Allahut nga kjo dunjë, nga kjo botë. Dhe shkurja e atit Allahu azza wa jall. Tha Zoti xhellahu ala: "Idha jaa nasrullahi wal fath." Kur të vijë ndihma e Allahut, edhe çlirimi i Mekës. "Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Edhe kur të shihë njerëzit duke hyrë në fenë Allahut Azza wa Jall, grupe, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Thot atëherë madhrojë me falëndrim Zotin tënd edhe kërko falje nga ai, se ai me të vërtetë është pranues i madh i pendimeve. Kjo është surja e fundit që ka zbritur si sure komplet në librin e Allahut Azza wa Jall. Dhe kështu mbyllet shpallja e cila zgjati rreth 23 vitesh, pra Daviti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu azza wa jall, pra gjatë kësaj periudhe zbriti Kur'anin famlart në intervale kohore, pra sipas arsyeve dhe shkaqeve që kanë ndodhur në atë kohë. Andaj surja e fundit e cila i ka zbrit pejgamberi alaihi salatu wa salam, dhe kjo sure ishte sinjal alarm se ju ka afru vdekja pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe i dërguari Allahut kur i zbriti kjo sure e përsëriste shpeshherë në namaz dhe ti fjalën subhanak allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. O Zot i patmeta je rabbel alamin, ty takon hamdi, o Zot mi fal gjunohet. Kjo sure quhet An-Nasr për shkak se kam filluar me këtë emër, dhe gjithashtu quhet edhe sureja e Teudi', sureja Lam Tumirse. Gjithashtu transmetohet se Ibn Abasi, pra, e pyeti Ubejullah ibn Utben: "A di se cila është sureja e fundit që ka zbritur në Kur'an?" Pra, ai tha: "Unë i thash Ibn Abasi sureja An-Nasr", dhe Ibn Abasi më tha se e qëllove gjë të tillë. Shkaku i zbritjes së surës An-Nasr transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij, prej Ibn Abbasit, se ka thënë: "Omeri radiallahu anhu, thot Ibn Abbasi, më merte në shoqëri me sahabët e mdhej, të cilët ishin pjesëmarrësit në luftën e Bedrit. Dhe këte ishin sahabët e shquar dhe të ndëruar që zakonisht të bëshin në mexhlise. Edhe thot, disa prej tyre thot, disi nuk ju pëlqente ky veprim i Omerit. Edhe thot shpesher, apo njëherë, njëri për ty dhe tha, pse na shoqëron ki voglush në këto mexhlise, këto mexhlise dëburrave. Atëherë Omeri tha, ju e dini se kush dhe i kujt është ky dalosh. Thot, një ditë për ditëve, Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu, thot më mori edhe më thirit i bashkuem ati me gjdisi. Mirë po, thot më kishte thirë për një qëllim, me i tregu këtyve arsyën se pse unë e marrë këtë djalosh në për me gjlise tona.
Edhe thot Omar ibn al-Khattabi atë ditë thot pyeti. Çka mendoni ju për fjalën e Zotit xhelalu ala surën idha jaa nasrullahi wal fath? Kur vjen ndihma Allahu dhe shlirimi i Mekës. Disa prej tyre thanë që Allahu me këtë sure na urdhon që ta falenderojmë atë, të kërkojmë falje tek ai. Disa prej tyre heshtën dhe nuk folën asgjë. Ata thotë Ibn Abasi, Omar ibn al-Khattabi më kthye mua dhe më tha, o ti djalosh, çfarë është mendimi jot për këtë sure? Atëherë tha, i thash, kjo sure nuk është ashtu siç po thonë këta. Atëherë i tha, më tha Omeri, pse çfarë mendon ti? Thotë kjo sure dhe kjo ajet flet për vdekjen e pejgamberit alayhi salatu wasalam, nga sa Allahu sinjalizon me këtë ajet dhe sure që ju ka afru e gjeli vdekja pejgamberit azam, duke i thënë që i dha gjerë nësullahu el feth dhe në fundin e kësaj sure. Atër Omeri thot, pasha Allahun, edhe unë nuk kuptoj diçka tjetër ndryshe nga kjo sure pos asaj që e tha ky djalosh. Koha zbritjes e surës e Nasr ka dy mendime. Shlirimi i Mekës ka ndodhur në vitin e 8 hijri, në muajin Ramazan, dhe kjo sure ka zbritur në vitin e 10. Është transmetuar se pejgamberi sa pas kësaj sure ka jetuar 70 ditë dhe ka vdekur në muajin Rabiul Awal, në vitin e 10 të hijretit. Dhe për këtë arsye disa pi ulemave e kanë quajtur këtë sure sura at-tawdi'iyya, sureja lamtumirse. Shkaku i dytë apo mendimi i dytë ka zbritur para shlirimit Mekës dhe ishte premtim i Allahut se do ta ndihmonte pejgamberin sallallahu alajhi wasallam pra kundër banorëve të Mekës dhe do ta shlironte Allahu këtë vend nga çdo idhull dhe idhujtari. Dhe sipas këtij mendimi është paralajmërim pra shlirimi i Mekës për gajbin fjetën si mrekulli, dhe kjo është pra shenja pejgamberullokut. Dhe mendimi qartë, mendimi i parë është më i qartë dhe më i saktë, duke u bazuar në thënien e Omerit radhiyallahu anhu, i cili thotë kjo sure është shpallur në vendin e quajtur Mina, pra ku shkojnë haxhit dhe ku bujnë aty në haxhin lan tumir. Pastaj u shpall ajeti al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sot ju apërsosa fen tuaj, e plecova dhuntin time ndaj jush dhe zgjodha që Islami qet fia juaja. Dhe pejgamberi sa pra ka jetuar pas saj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam 80 ditë. Pra pas shpalljes, pas saj u shpall ajeti, pra i kelares e selunaka anil ehilla, pra fundi surës Nisa, dhe ka jetuar pas ti 50 ditë dhe pastaj shpall ajeti në surën Teubajtin 60 ditë. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Tashmë ju ka ardhur një i dërguar nga mesi juaj dhe ati i vjen keq dhe gjuna për gjunat që ju po i bëni mëngjes dhe mbrëmje. Ky pejgamber që ka ardhur nga mesi ju, ju a dëshiron juve të mirën me gjithë zemër dhe ka qef që ju të shkoni drejt rrugës drejt dhe është i mëshirshëm dhe i butë me besimtarët. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jetoi 35 ditë, pastaj u shpall ajeti wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Dhe keni frikë Allahun azza xal asaj dite që do të keni te Allahu azza xal, pastaj Allahu do t'ju njoftoj çdo kujt për juve se çka ka punu, edhe askujt nuk do të bëhet padrejsi. Pastaj jetoi edhe 21 ditë dhe thot se ka jetuar pas këtij ajeti, thot Muqadili se ka jetuar edhe 7 ditë alayhi salatu wa salam. Kuptimi i ajeteve idha jaa nasrullahi al fath, kur vjen ndihma Allahu dhe shlirimi i Mekës. Ulemaja kanë thënë që Allahu azza xal me këtë ajet kuranor pra i jep me kuptu pejgamberit aslam që ndihma Allahut është me ty dhe se dëshira jote e flakt po ta largosh çdo idhur nga vendi i bekuar i Qabës dhe Mekës, do të plesohet me lejen e Zotit xhelalu ala dhe do të pranojnë njerëzit fenë e tij, grupe fenë e Zotit xhelalu ala. Dhe brenda 2 viteve besimi islam tauhidi u përhap me të madhën në gjithë gadishun arabik me mirësinë dhe mëshirën e Zotit xhelalu ala. Dhe shlirimi i Mekës ka ndodhur me 20 Ramazan të vitit 8 hijretit. Pra kur të vinë ndihmë Allahu azza xhel, pra dhe shlirimi i Mekës do të vjen edhe e gjeli jotë, vdekja jote, nga se kështu do të përfundojsh misionin me të cilin ka obligu Allahu azze o gjel. Bukhariu ka transmetuar në sahihun e ti për Amr ibn Salam, si thot, kur shlirua me ka çdo fis vrapojti këtë pejgamberin islam që me thonë shahadetin edhe deklaratën me dalin islam. Dhe normalisht fisit e lidhnin islamin shlirimin e Mekës dhe thonën, lerin të ashojmë që ka do të bojnë kime popullën e vetë, nëse nga dhjen mbi popullën e ti,
Atër kjo dëshmi se kjo është pejgamber i vërtet i Zotit Gjelle u Ala. Andaj, qëfar do të ndodhë me shlimin e Mekës o Muhammed s.a.s. që ti do gëzohet shumë me te, do ndodhë edhe mrekullia a Zotit Gjelle u Ala, u arajten nëse i dhukru në fidin e la e fuajë, do të shohë njerëzit duke hyrë në fenë Allahut azza xal grupe, pra do të shih njerëz delegacione, saqë në vitin e 9 të Hijjetit është quajtur viti i delegacioneve për shkak se erdhën shumë grupe të njerëzve nga Jemeni, po edhe nga gjithë gadisul arabik për ta pranuar fenë e bukur të Allahut subhanahu wa taala. Andaj nga Jemeni kanë thonë në maja, pra është për qëllim që kanë ardhur atë moment apo atë momente 700 njerëz, pra të cilët e pranun islamin, deklaron shahadetin dhe hyrën në islam. Për të arsye, ka thënë Imam Ahmedin e Musnedin nga Ebu Amar, thotë më ka rëfyër njërin nga fshinjët e Gjabir ibn Abdillah, dhe ka thënë erdha prej një udhëtimi dhe kur mbriti Gjabiri, më dha selam dhe ul. Unë fillova të dërgoj se si jam përçarë njerëzit dhe si shpikin në rizi, thotë Gjabiri filloj të çante, pasaj tha kam dëgju pejgamber selam, duke thënë vërtet njerëzit kanë hyrë grupe në fenë e Zotit Xhelaluala, por edhe do të dalin prej kësaj grupe, Allahin e ruajt. Dhe kështu filluan pra që i tërë fisi me hyrë në islam. Pasaj Allahu Azza wa Xhel, duke ja kujtu këtu të mira pejgamber selam, i tha që këtu të mira duhet që me ditë që janë prej Allahut Azza wa Xhel, edhe që duhet falendëruar Zoti Xhelaluala. Pra fasabbih bihamdi rabbika wa kum fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Atar për kundër këtyre të mirave, shlirimin e Mekës, ndihme Allahut Azza wa Xhel, hyrja njerëzve në islam grupe janë të mira të Zotit, andaj madhroj Allahu me falënderim dhe kërko falje nga Allahu, se Allahu është ai i cili pranon pendimet dhe faljet e juaja. Andaj ku të vjen ndihma e Zotit, shlirimi i Mekës dhe njerëzit hyn, pra do thotë rrugën e Allahut Azza wa Xhel dhe tu ka afru ty vdekja, atëherë ti përfundoje jetën tënde në këtë formë, duke falendëruar Allahun dhe duke ra gjunahe. Dhe tesbihu dhe madhrimi është prej shenjave që tregojnë se robi e don Allahun Azza wa Xhel, ka jetu në islam siç kërkohet dhe Allahu është i kënaqur me te. Andaj Allahu ka urdhëruar pra për dy gjëra: për tesbih të kurorzuar me hamd, pra me elhamdullah, dhe për istighfar kërkim falje. Dhe falja është, pra kërkim falje është mbulim i mëkateve nga Allahu Azza wa Xhel, te i kalimi i tyre mos dënim dhe mos turprim para krijesave. Dhe kjo duhet jetë qëllimi final pra nga çdo besimtar dhe besimtare, sa do të avancojë në dije, sa do të punojë për këtë fe, duhet pra pavarësisht pra përkundër kësaj me çortu veten dhe me thonë se jo mi mangët në adhurim ndaj Allahut Azza wa Xhel. Për ta thënë ka thonë pejgamberi selam, askush prej juve nuk do të hyjë në xhenet me veprat e tij, sa do veprat moja të ka bëu. Ata i thanë ja Rasulullah, asti tha as une, nëse Allahu nuk më ka planuar me mëshirën e tij. Nëse kërkon falje nga Allahu, pra Allahu do të fal, nga sa ai është pranuas i pendimeve dhe kërkim faljeve. Për të arsye, thot Hasan al-Basriu, është afruar e gjeli pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, prandaj Allahu e urdhëroi me tesbih, madhrim Allahun dhe me teube kërkim falje, që ta përfundoj jetën me shtimin e veprave të mira, andaj kërkuar çdo njeriu që Allahu i jep gjatësi me mbyll jetën në këtë formë edhe në këtë mënyrë. Andaj kjo është pjesa pore e surës An-Nasr. Vazhdojmë mësimet e procedurës së surës në lexhatën e ardhshme inshallah. Zotë të mësimi, alhamdulillahi rabbil alamin.